Sot me Urime festa. Çto ekipi mi, e? Unë më shumë. Se ti shkon në përvalli, zauni mu i kërë, jam në gjes, kur i kanë dëmë Ah, t'lum, o, t'lum. Ja, s'ko gole. Po. Faleminderit shumë që po ma ban këtë ditë të shajt, ditë të shajt për popullin, për ata fetar, për këtë. Amo, kjo është Mbi gjitha. Drenica në unë me gjak, e stëlor me gjak. E, Se po, moj shitu, men, o faleminderit se i shumë. kam kërri moj, kur ko që i Po, kam flamurat që- e jau në gjes të Qashtu edhe une, E, qashtu për edhe që ta une. poshtë Jo. është ta dhonë, ku të ka diku Zoti nevojë janë truj gjes. ty edhe familjen, Gjithashtu, shëndet, respekt. Hajde, shëndet, për- respekt. Sot në 6 qershor 2025, unë këtu në Drenas, po një mik një dashamir më adhuroj një flamur kombëtar, një flamur kombëtar më adhuroj, dhe që kjo është një gëzim i madh, një gëzim shumë i madh për mu, se une, edhe une i nëroj flamujt ku janë flamujt damtu me najsen, i nëroj. Kjo Drenosi i Pemir Lladrovcit, Rasim Kiqinës e familje tona Bozaj që sot me 6 qershor 2025 unë të Trstenik përvjetori i dëshmorëve. Po, Drenosi.